mbështetur në ligjin për dhënje në shfrytëzim të pronës së paluhatshme të komunës, rregullore për caktimin e procedurave të dhënjes në shfrytëzim të pronës së paluhatshme, si dhe në vendimin e kuvendit komunal të Prizrenit. Mbi aprovimin e propozimit të kryetarit të komunës së Prizrenit për dhënje me qira të lokaleve afariste, pronë komunës së Prizrenit, personave fizik dhe juridik. Komuna e Prizrenit shpall ftesë për ofertë për dhënje me qira të lokaleve afariste pronë e komunës së Prizrenit. Lokalet të përshkruara më poshtë jepen me qira në kozgjatje prej 5 vitesh, gjegjësisht deri më datën 31/12/2027. Të drejtë pjesëmarrje në këtë ofertë kanë të gjithë personat fizik dhe juridik. Personat fizik krahas aplikacionit të ofrojnë edhe kopjen e letër njoftimit, dëshmim mbi pagesën e tatimit në pronë për vitin 2022 dhe dëshmim mbi pagesën e mbeturinave për vitin 2022. Personat juridik të cilët marrin pjesë në këtë ofertë duhet të sjellin edhe këto dokumente: certifikatën e biznesit, vërtetimin e tatimit në pronë për vitin 2022, vërtetimin e mbeturinave jo më i vjetër se 1 muaj para hapjes së ofertave, vërtetimin nga ATK-ja jo më i vjetër se 3 muaj para hapjes së ofertave. Hapësira cila do të ipët në shfrytëzim me numër rendor 31, përveç kushteve të përgjithshme të përshkruara më lartë, ofruesi duhet të i plotësoj edhe këto kritere: të ketë licencë nga Ministria e Infrastrukturës për ushtrimin e veprimtarisë së kontrollit teknik dhe të jetë i gatshëm që të japë në dispozicion pjesë të objekteve apo hapësirave për shërbime të ndryshme komunale.